Teja Trifoni habit me deklaratën, kam një mendje të rezervoj një vend në gomone etiki për Angli. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Ish konkurentja përputhen, Teja Trifoni është shumë aktive në rrjetet sociale, kur her pas here realizon biseda me ndjekësit e saj. Së fundmi ajo ka rëfyer ndjekësve se po mendon të largohet jashtë Shqipërisë. Kam një mendje të rezervoj një vend në gomone etiki për Angli, shkruan ajo në Insta Story, ku hapi një Ask Me Question. Një ndjekës ka pyetur nëse kishte seriozisht dhe ajo shpreh se nuk e kam seriozisht, nëse do iki kam për të ikur në mënyrë ligjore, duke zbuluar më pas edhe sugjerime dhe ofertat e ndjekësve të tjerë. Kujtojmë se ish konkurentja e përputhen ka bërë disa ndryshime në fizikun e saj. Fillimisht 23 vjeçaria vendosi balonin gastrik për të rënë në peshë e më pas ju nënshtrua një ndërhyrje në gjoks për ta zmadhuar atë. Ajo rezultoi kohë më parë një bisedë me ndjekësit e saj në Instagram, ku zbuloi një ndërhyrje tjetër që ka bërë dhe foli për problemet me kilogramët e tepër dhe ankthin. Stres për mua janë kilogramët e tepër dhe barku obez, i shkruan një ndjekës ish konkurrentes së përputhen. Teja tregoi se vitin e kaluar ajo ka qenë më e dobët se kur dhe përsëri dëshironte të ishte më mirë pasi lexonte komentet në rrjet. Duke zbuluar eksperiencën e saj, ajo e këshilloi ndjekësen që ta doi veten siç është. Sado moral të të bëj unë, nuk do të ndihesh mirë dhe nuk ka për të të ikur ky stresi deri në momentin që do vendosësh të duash veten tënde ashtu siç je. Ti mund ta humbësh atë peshën e tepër që mendon se ke, mund të bësh stomakun e shesh dhe mund të jesh më i dobët siç ke qenë gjithë jetën tënde. Edhe prap nuk do të pëlqej vetja. Nuk do të pëlqej vetja sepse pastaj do të kërkosh të kesh trup më të tonifikuar siç e ke, do të duash këmbë më të gjata siç e ke, do të duash duar më fine. Prap nuk do të pëlqej vetja deri në momentin që do vendosësh të duash veten ashtu siç je. Dhe këtë ta them nga eksperjenca, vitin e kaluar në këtë periudhë, prill-maj, kam qenë më i dobët se kur, nuk isha mish në trup, as gjoks, as zvithe, as bark, as jo, isha kocke lëkur, e prap mendoja se duhet të dukesha më mirë, sepse kisha njerëz që më thoshin, Teja je e shëndosh. Ndërkohë, mua kishin filluar të më dilin rudhat nga që isha dobësuar aq shumë, dhe pastaj vendosa që t'i thërrisja mendjes dhe të kujtoja se para se të filloja të dëgjoja njerëzit që komentonin për mënyrën se si unë dukesha, unë isha shumë e lumtur me veten time. Normalisht që e mira nuk ka fund, thoja, dhe ka mënyra plot për të dukur e bukur, po për aq kohë sa je shëndosh dhe je lumtur me veten tënde, e do veten tënde. Nuk ka rëndësi se çfarë thon të tjerët, kështu fillova ta haja dhe të shijoja çfarë undoja ta haja. Duhet ta mbash mend se bukuria është subjektive. Ka njerëz që pëlqejnë trupa të mbushur dhe të tjerë trupa të holl. Mua më pëlqen trupi im i mbushur. U shpreh Teja. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.